Po nëse nuk merrni asnjë mandat, çfarë do të ndodhë me Bindjen Demokratike? Bindja Demokratike do vazhdoj rrugën e Astrit Patozit, do shikoj punën e vetë. Pik. Nuk merreni më me politikë nëse nuk sigurohet. Unë nuk merrem më Astrit Patozi nuk merret më me politikë, ndërkohë që Bindja Demokratike sigurisht do vazhdoj rrugën e saj se nuk e ka të lidhur fatin me jetën time.